Dhe kjo bjenë që e pranon. Ta shtroj pythja, besëm vërtit që do t'a pranojnë zoti kurti një asacionit cili djem del për te kushtetutës së venit, që i bje kongritesh në basë ty në basë gërshëtimit që i këtë ju, a, të zhë i kemi po përveç ti fundit, i kemi po si propozima, ty këtu nga kanë rohen dorë si pas bërimi si që kemi po si bje një farë shteti mërëna shtetit. A besëmit që vërtet zoti kurti do të pranojnë një shtetë mërëna shtetit? Tani, jenë dy elemente për mërëna pyjtjes tonde. Nëse pranën që vetë ka thonë se ka asociacion, Ka thonë vetë, nuk, për, për nuk, jo, jo, sikur, a, a di të klaroj, tha nuk mund të ndoj, nuk është sikur a i 2013-ës, a sikur ta të më bëndshmit është mëj avancum, edhe, por garon, zëm kemi pas, asë nga Zoti Kurti, e asë nga presidenti, asë që bjendesh me kushtetutën. Në preambull të, të asociacionit, listohen aktet normative, që janë prej uh, veçeverisis në nivelin e bashkimit e Europianë, tek kushtetuta e Republikës Kosovës, realisht quët, dhe marveshjet të arritura në Bruxelles dhe në Ohër. Krejtë që tu, e bojnë kuadrin bë cilën statuti është draftu edhe është bo uh, i gatshëm për në dispozicion. Tani, a është ma pak, a është ma shumë se 2013-a, se 2015-a, më mënoj që është te pika e vlerësimit e vlerësimit të gjykatës kushtetuese, shto këtu edhe pikën 7 vetë menaxhimin. A besonin se do ta pranoj zoti Kurti apo do të gjejnë metoda tjera që zgjedhin Serbia që i vënë në zgjedhje? A besonin se vërtet ju keni punuar nga afër momentet më të vështira me to? Keni qenë njëri kryesorë ti. Për te që jeni ndomas. A besoni ty njëu zoti Kurti se do ta pranoj një asocion i cili bie ndesh kushtetutën e Republikës Kosovës? Pastaj dalim s'kanë se refuzohet, s'kanë apret. Jan, jan situata e atil që nëse e pranan, që po thëtë se e ka pranum edhe ka qenë i gacëm me nënëshkru që është atë ditë, veç ka kërku edhe në nënëshkrimin e vëqicit, besoj që këtu do ketë një problem jarëzakonisht malë në zbatim. Në zbatimin e kësoj, sepse nëse nuk shkelet kushtetuta nga kryeministri, do të me orë në parlament ajë votim me dy tretat do të mu votu. Atëherë kemi problem, se nuk mundën mi gjithë dy tretat me ekzekutu një statut i cili e shkel kushtetutën edhe bën Kosovën jo funksionale. Nëse nuk e pranën, në këtë moment ku e ka siel situatën, me nëjë që Kosova ku me pagu kostë jashtë dhe gënjështë madhe. Dhe të të tash nuk ka përzirë më shumë se sot këto dyja. Hapsira e manovrimit të kryeministrit si vetëm në dialog, si vetëm në dialog, është jashtë zakonisht e ngushtë ose Kosova dhe të paguj një qmim të mal e afat gjot, ose kushtetuta e Kosovës dhe të goditë të rën edhe ekzekutimi i këti statutit dhe të jetë shumë i shtimë. A të të pranaj, shtrojt për jëtja zoti kurdi, i thatë që i hapsira ma në të shumë e vogël. A ko hapsira Zotë i Kurti ka pranu në takim me liderët e bashkimit e Europian, këtë këtu, si që thashtë edhe në parlament, nevojitët integritet me dollë me vërtetën. Më thonë që unë e kom pranu. Thetë thetë, a besonisht që e pranu Zoti Kurti, apo ja do të gjë situatë e manëvrimi? Unë më ndoj që kom e pranu, edhe e ka pranu. Êshtë i pranu.